Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin tim shumë të ndjekur 7 pa 7 në 7. Pasi një shkëputje relativisht e gjatë me kërkesën tuaj të nderuar miqe, po sigurisht u ka ndikuar njësër faktorësh, pandemia, tërmeti, lufta tash së fundi, po ne gjetëm mundësi dhe kohën që të marrim pjesë në këtë emision të bukur ku zgjidhim hallet dhe problemet e qytetarëve. Si fillim do të lutesha rregullat që kemi caktuar para fillimit të këtij emisioni. Telefonatat jenë jo më shumë se 2 minuta, sigurisht ndalohet fjalori banal, fyerjet, sharjet. E në këtë emision, në këtë edicion të ri mendojmë që të hapim dhe tema të ndryshme nga ato që shqetësojnë qytetarët shumë. Ju të nderuar miq, jeni për një martesë monogami apo poligami? Rreth kësaj teme do diskutojmë edhe sonte. Presim telefonatën e parë në studio. Alo? Alo, o bashkim. Jo, nuk jam bashkim, jam Jeffrey në 7, pa 7 në 7. Të lutem tash, më serioz në emision. Po, më flisni. Atëherë, dua të flas pak për temën. Temën e keni të shkruar këtu poshtë, shikoni me titra këtu. Po. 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 Unë them që më mirë në poligoni. Po. Mëson të qitësh më mirë se kujt diet mund të kemë edhe luftë. Ka poligon thua mot i zotri. Poligami thash. Ore, a lexoni temën e ke të shkruar këtu poshtë? Më vjen keq tashi. Jeni për martesë me një grua apo me shumë gra? Dini të jepni shpjegim, po? Me shumë gra, po ku ti gjesh se? Ku ti gjesh? Ja i gjete, si do veproni, po? Ja me punë, si ditët e javës. Njëra të hënën, tjetra të martën, e me radhe, ditët e festave, pushim. Të pushim të djelën. Më falni, si e keni emrin? Për televizor më pëlqen emri Teti. Si për televizor, emri në vërtet po ju pyet. Ja, ja, te nuk të them se më nda nga gruaja. A, pas problem tjetër ti. Presim një telefonus tjetër. Po, alo, mirëmëngjes. Alo, zoti bashkim. Po? Po të shpuhet kështu morej që i hëngër të mortë ja këta që i vërtarë të zotë, o ti i zonjë të lutëm të shi, jo që në mëngjes me fyërje, ja u thashtë edhe në fillim të emisionit të shi, ja shko lufte, shko krize. Po, qëfar, thua, mor zotri, po na e kanë quar të shmimet në qelë, ku ti gjem legët në të shemi? Të shi të lutëm, më mos dhe një jashtë temës. Presim një telefonus tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, alo, mirëmëngjes. Po, më falë, ti zotri, nuk kam aldo, jam Jeffrey. Të lutëm të shi, be unë serios të emision. Jam Jeffrey 7 pa 7. A, 0. Zotri, do bërë një serios në emision, të lutëm shumë, se kemi dhe alët dhe problemet e njështë në për të zidur. Jam Jeffrey 7 pa 7. Po, 0 pra, se si jena lullë basha. A, më falë, mos e kej gjithë 7 e 7? Basha, të pria të meret me lafe, presim një telefonus, ka në 2 minutat e fundit, mund të zgjidhim dhe një alë tjetër që shetëson qytetarët, po? Alo? O, bashkim, si e, po, si është pytja e temës të ditës? Ti, jam Jeffrey njerë punë e pa, nuk jam bashkimi dhe e dyta, pyetja që shtrojt është për bura, pra jeni për i martes me shumë gra apo me një grua? Ska problem, unë dhe t'jebja mendimit tim, unë se shohë si problem të që mund kesh shumë bura, për shumë mua pëlqejnë shumë burat, dhe duhet kem 6 bura, një për shdo dit javës, për shumë një të hënën, një të martën, deri të shtunën. Po, është dhe e djela me t'i zonjë që si, me ndonim për shumë. Të Të lutem zë, emisioni nuk është për të bërë humor. Unë jam njeri serios edhe të lutem shumë. Si të duar, s'është problem, por në qofë se nuk e ke problem, mund me jepësh numër në serularit. O ti, zonjë e nderuar, të lutem, jam njeri serios edhe të lutem në emisionin tim jo gjera të tila. Asë më shkondër mend që ti a bëj gruastime këtë veprim që mendoni ju. Të lutem zonjë më serios, ajo do bëj shumë, do ndije shumë kej, do me thënë në qofë se unë numërin tim të celularit ja jepja një zonjë tjetër. Pra, ju kam thënë. 067, 82, 33, 678, herja u kam thënë që nuk e japë numërin tim të celularit. A, kasim pas e privatisht, po do duash. Atere filloj me titu dhe gazetave. Qëfan thë gazetat ato në faqen e partë? Gazeta tema.